Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falënderojmë dhe vetëm për Allahut ndihmë kërkojmë. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. I pasuri që bëhet mendjemadh, me pasurinë e tij dhe i nënshmon të varfërit, meriton dënimin e Allahut të lartësuar, siç ndodhi me pronarin e dy kopshteve. Allahu e furnizoi me dy kopshte të bukura me rush, rrethuar nga palmat e hurmave, ku midis tyre rrithnin lumej, e të mbjellat dhe frutat e tyre u jepnin hijeshi. Por ai e mohoi Allahun, i mohoi të mirat e tij, dhe mburej para shokut të tij të varfër me pasurinë dhe fëmijët e tij, se kishte më shumë përkrahës dhe ndihmues. I ushtua vetë pëlqimi dhe mendoi se dy kopshtet e tij nuk do të shkatërroheshin asnjëherë, me që pemët ishin të shumta dhe uji ishte i bollshëm. Ai u lidh pas jetës së kësaj bote, e cila do të zhduket dhe mohoi botën tjetër, e cila do të mbesë përjetësisht. Sikurse mendoi se përderisa Allahu i kishte dhënë pasuri, ai e donte atë. Por pasuria nuk është argument se Allahu të do. Shoku i tij i mirë e qortoi për mohimin që i bëri Allahut të madhëruar, i cili e krijoi dhe i dha formë. Shoku i tij e nxiti që të falënderonte Allahun për mirësitë e tij dhe të mos i pëlqente vetja. E kërcënoi se nëse vazhdonte të mohonte, do t'i shkotaroheshin kopshtet me shira të rëmbyeshme, të cilat shkurin pemët dhe të mbjellat. Toka do të zhndërohej në dhe, tokë e rafshuar nga bimët dhe nuk do të mbinte kurmë. Ose mund të ikte ujë dhe kurrë nuk do të kthehej, e ai nuk do të kishte mundësinë ta kthente atë. E ndodhi ajo me të cilën u paralajmërua, dhe mohuesin e kaploi dëshpërimi për shkatërimin e pasurisë së tij, dhe u pendua për mohimin, për idhujtarinë që bëri, por nuk ishte më kohë, dhe pendimi nuk i bëri dobi. Dhe nuk është e rëndë për mëshirën e Allahut të madhëruar falja e tij, për mirësimi i gjendjes së tij dhe që ti mundson të pendimin tek ai. Pendimi i tij është shenjë se ai besoi në Allahun të vetëm, i cili ja pranoi pendimin dhe i bëri dobi këshilla e shokut të tij besimtar. Kujdesu që shoqëria jote të jetë me besimtar, sepse ajo të bën dobi në këtë botë në tjetrën. Profeti lavdërim dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë: njeriu është në fen e shokut të tij. Prandaj le të ketë kujdes se me kë shoqërohet.